Gjykata e Tiranës ka pushuar çështjen ndaj Gerti Sheut, i cili goditi me grushta ish-kryeministrin Sali Berisha gjatë një proteste. Sipas ekspertizës ligjore, Sheu vuan nga probleme të shëndetit mendor, ndërsa gjykata ka kërkuar që të shtrohet në një spital për mjekim të detyrueshëm. Ngjarja u regjistrua në dhjetor të vitit të kaluar, teksa opozita protestonte kundër qeverisë së Edi Ramës.